I dag så blir det tjeste vant tid at jeg vil se passe lov ved sol. Jeg vil se kidsene mye gammel, kidbordet mye gammel. Passe lov. Så det ikke har folk tider kush. Televizorin mga fyn, pas maskinin mga fyn, pa dhe me nësë pa pas ty maskinin, s'kam te isha me shti me lomo. O Zët, në rrujë, o Allah, në jep të në vjetë, o Zët e luto. Runa pe njërit keqë, Allah ju dhe nëftë. Moralin mga pishëm, dhe që moral, s'kam as moral, s'kam vëndet as me hinë TikTok, për ataj për për folje të tome. S'kam moral, më me hinë TikTok. Ju përshëndetim i këtë ditë. E edhe, dhe më thonë djejëm konë këtu, së dhe petë, jore biloli minë, kur vojnëm se po fështë, që më kënë shtitër që ka e nëmë përdinë në burgu mjerë e polici. Që këmë bo, së këmë shore mësë me hotë me zërë, dhe që është të vëtida që më duhet, që së këmë shore bo, ka e nëmë, që më i thonë, dhe shpisë ka të zemi që më i thonë. Ezi me pak se një mojtura këmë terminin Allahu ju dënuft, Allahu ju dënuft, familjër është jora biljore mi. O Zëtë hakmerë në shërë njën që i kam bërë që dhe. Sa s'me di që me thonë. Dhe këka shumë e dhimë të madhe, në në një kësh. Probleme, dokumentat. Një tjetëri tjetë që ku e rrë, dhe shë e dhe këtë tjerë kënë. Allahu ju dënuft, ata Allahu. Allahu ju hakmerë, ta që me të tonë tjetë sen që. S'këm që bëjtësh, që atë tojnë të me bëllë. Po orë tash me hongër duhë që me hongër gjdo ka të fjellë, tash të duhë i mongë duhë që me shku pa hongër shpe. Po apet mirë është, s'ki që apa një jetë e vazhda. Keq mirë që këtë që jam. Ama? Ama të nëve që një të që mirë? Po të këdanë shka bërë shra bobën. Po të këdanë shka, nële. Jetë si s'pajam, apë në hozë, më dhëmë për shkri shpe. Loj, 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 Allah, Muhammed Resulullah, o Allah më duhë tonë. Bam! E harrova, po shtashtë për zërë. Shqipi që e morë, që me bërë për zërë, vjeta vazhdanë. Allah është i matë për zërë, më zërë për mëra që të e, kom i denu zote ata, e shbali më s'ki. Ka përcerë dhe kjetë e zërë, ku ka përcu shumë sen i njëtë. Më ka provu zote me gjithë shka dhe gjithë sinceri këmë do të qëmë shumë i furë. Shumë i furë, këtë jeshtë i furë, kështë të të tishtë. Hale. O, baba gjirë, menë se të qokë si valla bila. Tajnë zonis da, tajnë zonis da. O, baba gjirë, menë se të qokë si. Kajnë e kam një shërën të makën, majnë baba i da. Shtabili papa abish. Ja. Korekte papa, ti beste papa në di velt. Let's go! Kënë grasi mizda. Is di beste laden, Hanova. Bete li beloj, të niks përgjese maj papa ima da. Mashallah. O gjenëm benim, ben sen çok sürüm, valla bila. Mirë me në gjithë dhe e përshëndet baba i TikTok-ët. Me një ekspresër. Me një gotuj. Dhe plës një pusë, dhe një supë. Ju hojna, ju përshëndet ju hojnat, ju laperët, që më dhe një të ishpun. Zotë ju marrë, Zotë ju dënoft, Allah ju hakmerët një ube. O majmuna, o lapusa, që ta jeni jo, si li burat një veqë, hojnat fleshtë. Zotë, e dish Zotë ju ma folë, Zotë ju të minë, e morë një abdekteshët. Që sot bugra, që sot mira. A zhe? A zotit, në shumë allohi, ma më në cënë. Ma shëvitis kësha desht. Se ma folë zotit një, pa shumë allohi. Kjo është e vërteta. Let's go! Mirë me në gjësi edhe jo përshëndit e tonë nga zama. Hajtë se bënë zotë mirë, së po të pozit të lorë për pjedzin, s'kina që me bërë. Shola Allohi në apë morën, që a kena me botës? Kam dojë dhe sene së duke me ndonë, po është në shkurë shumë. Kjes në qëtë poshtë, kjeve është në bënë edhe matë frutë,
Ne kam hap sut që me hap sut të më rrëmë për shdë njohë. Kjo është e vërteta. Kënë grasin një përshëndet nga zamrat e tonë. Ski kry për kërë që për thua. Për shkak se ti ose njerë me kuptu këto, nga, veç nga. Nga mje që për tonë. Apo nga na jo? Për nga i. Nga. Në shtunë një më që jem dalë në gjysë një, sate. Edhe morë në sabah herët i morë. I morë në sabah herët. Dhe mos ashtu kanë 5 më dobe zizhme. Edhe unë jem hi live, që është live e mije. Jem Instagram, për atë natin kom TikTok, edhe më kam po që i bëm dollë. Edhe nga mirë, kur jem morë shpi, ta është më shëro farë bumë një farë diqka. Këti kështë qëkëm, këti kështë të thymje. Qa me tonë, që kam po, televizorin e kam thymë, vashmashinën e kam thymë. Shpëretat i ka thuj, kërshongën i ka thuj, kreti i ka thuj përshka këtu i lytë porët një gjithë, i kanë gjithë këtë gjani shumë porët. Dhe që kanë bon front edhe kitë teshat i kanë morë, kitë senet edhe këpucat e kitë që ka posi kanë morë. Qa me bon? Kjo është e vërteta. Shënë shkufshë, pse kena mi blik këri treja, pse kena njëtë në mëzitë, pse kemi qa me bon? Edhe kjo është e vërteta, për mirë. Këtë e lullë që përshëndetisht. Ku je? Së më në shërë po që. Gënë mirë që përthet policia, që përthet policia dhe që përshë. Një të përdo e që 28 vjetë jam të përnu në qëtu, halo s'kam duhet që shtu një bërë. Dhe me thonë që i kanë morë poti, kanë gjuë bërë të përsin. Dhe me thonë që i dikosht për i nati ka përë, jo që më së të vëdëm, kanë bërë për i nati. Shtë në shkosh që më që janë, i blej të reja. Gose s'po të shohë dhe s'po di ku jo burë. Së po më rakë një dirë, më shelit tjetra shelit. E, për shola për do zote për nëzinin. A që zote është i mandëm, dhjeti që do të bëjt gjithë shka, vesh me ditë kush më ka thuj banesën. Edhe ata që i edeni, vesh që i sheni një shka një sen të emin, dhe dhjeti shka. Ju falenderoj për mirë kuptim, kof që i me ndimëni. Një në zonë ata njerëzi që i me urejnë ka shumë, për që amë urejnë ka shumë, për që amë ka thuj banesën. Shalla dhe Zotit, lukë nga Zotit me gjithë, vesh me gjithë. Do t'i bëj horë, monën me në gjabit dhamë. Një përshëndetim e këtë vidit. Përti për një ofë ditë do t'ja vëllë një lajnë. Një ofë ditë në vëllë kohë. Shalla për dhe Zotit, jenë dësanin t'i ndyshim, po kush të këshyrëm. Një përshëndetim.